Oh, po pse? Për çfarë? Ashtu e çmuan ata. Jo, për çfarë vepre penale? Për veprën penale, për të njëjtën vepër për të cilën më akuzonte kryeministri dhe për të cilën isha hetuar një herë. Për, do të Për pasurinë. Për pasurinë tuaj. Dhe në fund Dhe çfarë ndodhi? Është vendosur e njëjta situatë, që nuk ka as edhe një moment që pasuria e zotit Gjin Gjoni nga viti 1993 deri në 2023 të vihet në dyshim. Është pasuri e ardhur mbi bazën e të ardhurave të ligjshme dhe të vërtetuar dhe të verifikuara. Zoti Gjoni, jeni i pasur ju? Jam normal, nuk mund të them që jam i pasur, po media e transferoi të gjithë pasurinë time duke dalë në disa konkluzione dhe po të shohësh disa televizione ku ju edhe ndoshta keni qenë pjesë e atyre televizioneve. Po për këtë kam qenë shumë televizione. Po, e rritin në progresion gjeometrik pasurinë. E fillun me 1.5, 1.6 dhe në fund kur çështja u mbyll e çuan në 3.2. Po tani ju pasurinë e keni nga bashortja? Po, nga bashortja? Po. E gjithçka është nga bashortja? Absolutisht, për shkak të biznesit dhe të them të drejtën, gjithçka është e deklaruar, të ardhurat të cilët tërhiqeshin dividend dhe shumë pak kompani në atë kohë tërhiqeshin dividend, janë dividendet të cilët përveç 15% të tatimit që realizohej gjatë aktivitetit, dhe 15% mbi dividendin, të ardhurat të cilët kanë shkuar në favor të shtetit, pagim taksash në mënyrë më rigoroze të mundshme. Zoti Berisha bëri një prezantim dhe ju vlerësoj shumë dje në Lezhë në prezantimin e gjithë kandidatëve të opozitës, të Partisë Demokratike, po veçanërisht ju vlerësoj shumë. Po më bëri përshtypje një frazë e tij. Gjin Gjoni tha është larguar tha pa drejt tha, i është sulmuar pa drejt tha, por ne gjithë ata që janë larguar tha, do kemi mundësi kur të vi Partia Demokratike në pushtet, do t'i kthejmë. Ju aspironi të ktheheni sërish në drejtësi? Jo, edhe për një moment tjetër, sepse rrugët tani më janë ndarë. Dhe për sa kohë që unë jam antar partie, nuk mund të kaloj. S'ke të drejtë. Jo, nuk kaloj dot. Do të ti s'ke fare aspirim. Një periudhë 10 vjeçare që unë të rikthehem, por në atë moment plus 10, plus 10 i bie pasaj, i bie pasaj që është mbyll karriera. Do të nuk aspironi për të kthyer. Jo, në mënyrë më absolute. Është një vendimmarrje përfundimtare në lidhje me këtë. Por ama zoti Berisha me drejtë e ka përmend sepse a është normale që sot për një vepër penale të parashkruhet dënimi në një periudhë kohore 5 vjeçare për shpërdorim të tyre, supozoj, për falsifikim, ose për element të tjerë të veprave penale. Dhe për një kundërvajtje administrative, se procesi i vetingut është proces administrativ. Njerëz të cilët mund mos kenë deklaruar 2 milion lek vjetra, 3 milion. Është e njëjta gjë? Është jo, të largohesh 15 vjet nga sistemi dhe këta të tjerë të cilët janë larguar me vendimarrje për jetë. Nuk është e pamundur. Ti, do me thanë, përfundimisht. Aspekti i dytë, që është shumë i rëndësishëm, ka qenë një armatë e madhe njerëzit të cilët janë njerëz të cilët janë të specializuara, njerëz të cilët kanë marrë shkollë. E keni fjalën vetëm për drejtësinë? Për drejtësinë, po them. Njerëz të cilët janë specializuar, njerëz të cilët kanë përfunduar shkollën e magjistraturës, që kishin një background. Po si do kthehen ata? Nesër parlamenti ose me ndihmën e institucioneve ndërkombëtare Komisionit të Venecias, mund të shkurtohet afati. Do të ndryshon, mund të shkoj 5 vjet, mund të shkoj 7 vjet. Dhe ata kthehen. Automatikisht duhet të kthehen për mua, sepse sot sistemi është në një ngërç dhe backlogu i çështjeve sot është i jashtëzakonshëm. Dhe aksesi në drejtësi sot është në kushte skandaloze. Në rast se pjesa më e madhe e çështjeve do shkojnë në Strasburg vetëm për afatet e arsyeshme ligjore, jeni të sigurt që dëmet që do të paguajë Shqipëria do jenë galopante. Cili është raporti juaj dhe marrëdhënia me Sali Berishën, zoti? Marrëdhënie zyrtare, normale në cilësinë e kryetarit të partisë, dhe unë të them të drejtën, nuk jam tip që shkoj pas të mëdhejve dhe nuk trokas në dyrën. Unë kam marrë përsipër një pozicion të caktuar, po bëj fushatën time, padyshim që partia është komplet ndryshe nga qenia gjyqtar, sepse në punën time të përditshme unë isha se imagjinoj dot këtë. Është një ndryshim shumë. Ai Gjin Gjoni rrep, le që kështu rrije larg, kështu gazetar si afroje fare, tani atje, do të natyra jote të ndryshoj. Si e ke bërë këtë ndryshim? Ndryshimi ka ndodhur natyrshëm. Unë si natyrë jam në pamjen e jashtme duken sikur jam edhe arrogant, edhe prepotent, edhe njeri i ftoftë, por në takimet... Ata që të njohin jo, afër? Po, ata që më njohin nga afër dhe në marrëdhëniet njerëzore jam shumë shumë e kam dëgjuar, po, shumë i afërt edhe me njerëzit dhe sot marrëdhënia afërsia me njerëzit atje ka kriju dhe një marrëdhënie besimi. Marrëdhënie besimi. Kam disa foto që do doja një mendimin tuaj, ju lutem regjia, fotot që kemi. Cili është mendimi juaj për zotin Altin Dumani, drejtuesin e SPAK? Unë kam punuar për një periudhë kohore të gjatë me të, të them drejtën, edhe edhe në gjykatën e shkallës së parë, kam përshtypjen ja 15-16 vjet. 15-16 vjet. Po, edhe edhe në gjykatën e shkallës së parë. Më mirë se sa ty s'e njeh njeri. Gjykatën e apelit. Ë nga natyra është tip korrekt, është djalë me ambicie, është njeri që nuk të jep afrimitet, vetëm me njerëz të caktuar, nuk ulet nëpër kafe, këtë natyrë ka patur, të them të drejtën. Është në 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 disa vendimmarrje është goditur nga politika dhe në disa raste të them të drejtën edhe me drejtë, edhe drejtë, po, për shembull, në disa raste sepse ja ça duhet të them, edhe e kam pas një diskutim të cilët unë për për mendimin tim. A është normale që sot kryeministri i Shqipërisë është i lidhur dhe 60% e qeverisë sot është në burg, 50% deri në 60% e kryetarëve të bashkisë është në burg ose është në hetim. Në hetim, po. Në hetim, ose kryetarë të bashkisë të cilët janë aty. Po ç'lidhje ka? Por as edhe një fije nuk të çojnë paktën si person që ka dijeni në lidhje me rrethanat e hetimit që kryeministrin ta thrasish. Ti po flet si politikan tani, jo si gjyqtar. Jo, jo, edhe si gjyqtar. Gjyqtari s'bën lidhje gjyqtari. Jo, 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 por çdo fije, çdo fije sot Po flet si politikan. Po, edhe si politikan, sepse tani nuk e ndaj dot politikën nga nga pjesa e kësaj. E dyta, që është shumë e rëndësishme dhe unë them edhe në pozitën e, e ish gjyqtarit, duhet patjetër që dëmi ekonomik të jepte një parandalim tërësor. Në ç'kuptim? Në rast se ka filluar një çështje penale po? për inceneratorët, për korrupsionin, për vepra penale të cilët sot kanë sjellë dëme të konsiderueshme në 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 buxhetin e shtetit, po? Prokurori automatikisht duhet të kërkonte të që të ardhurat të shkonin në një escrow account, në një llogari bankare e cila të qëndronte në kushte të tilla dhe në rast se gjykata përfundimisht dhe prokurori nesër mas nesër do të rezultonte që është i pafajshëm X ose Y, t'i kalonin shoqërisë ose personave, por kurrë nuk mund të vazhdohej që këto lekë të shkonin në dorët e përfituesve direkt. Zoti Gjoni, a je, a keni qenë dakord dhe jeni dakord me zotin Berisha i cili e ka cilësuar zotin Dumani kryekriminel dhe SPAK-un organizatë kriminale? Të them të drejtën, unë nuk kam informacionin që ka zoti Berisha dhe është diçka të cilën unë sot nuk mund. Berisha sot është një nga politikanët më të mirë informuar, edhe për shkak të qenies tij edhe si president republike, por edhe si kryeministër, por edhe për shkak të informacionit që i shkon kohë pas kohe, edhe nga zyrat e SPAK-ut, që të jemi realist. Por i vijnë atij informacione nga SPAK-u? Të jeni të sigurt, edhe nga zyrat e, e, e Partisë Socialiste. Po dhe ne na vijnë informacione. Ja, prit, prit edhe mu, edhe ja, mu. Këtu presim pak këtu. Të ju jeni duke thënë që disa prokurorë, jo prokurorë, mund të jenë edhe prokurorë, mund të jenë edhe njerëz të cilët Po nga SPAK-u, po, punonjës të SPAK-ut, i japin informacione zotit Berisha në mënyrë digjitale, pa emra konkretë, ë. Ja japin informacion. Po siç sot Sigurisht, unë nuk po them takohen në kafe. Jo, jo, jo. Po siç sot për shembull që një pjesë e informacioneve në lidhje me kryetarin e Bashkisë së Tiranës ose për zyrat e, e ministrive vijnë nga punonjësit të cilët janë brenda ministrive, sepse Partia Demokratike Mirë, sot, megjithatë... sot e ka të pamundur, të pamundur të hyjë në institucione për të marrë dokumentacion. Jo, okay, po a është normale dhe në aspektin etik, por edhe në atë që ju njihni, se keni qenë vetë pjesë e drejtësisë që SPAK-u cilësohet organizatë kriminale dhe në 12 maj ne do ta shkrijmë, se kështu ka thënë zoti Berisha. Qëndrimi i zotit Berishas ka thënë që një pjesë të prokurorëve të cilët janë të përfshirë në procese politike, padyshim që duhet të largohen. Nëse bën kryeministri zoti, jo, nëse kryeministri bën deklarata politike, pa ata do kalojnë në një moment të dytë. Po ai i thotë që po u bëra unë kryeministër këta do t'i heq. Po s'i heq dot. Do edhe unë kuptoj këtë që po bë heqja është ndryshim kushtetues. Po pra. Dhe duhet patjetër. Po pra. Por Berisha ka thënë, mendimin e faktorit ndërkombëtar dhe të Komisionit të Veneciave do kalojmë në sitë të gjithë. procesin e reformës në drejtësi. Zoti Gjoni, domethënë unë nuk dua që ajo që të ka ndodhur ty, t'i ndodhë një, një prokurori tjetër. Jo, edhe për unë kuptoj këtë në 12 maj, po fitoi Partia Demokratike, Altin Dumani të jap dorëheqjen se Berisha do shkri. Jo, jo, se ai është institucion kushtetues. Kështu ka thënë Berisha them unë. Po mirë, ma dorëheqjen është çështja e dorëheqjes është çështje personale, ë. Jo, jo, dorëheqjen nuk e dorëheqjen domethënë do ta heqë Berisha, këtu e kam fjalën. Po janë ca mekanizma të cilët institucionet kushtetuese kanë një mekanizëm edhe mbrojtës, ë. Sa i duhen zotit Berisha të ketë këshilltar personazhe si ty? Se ti ja shpjegon mirë këtë, se si ndodh kjo. Berisha ka këshilltar shumë të mirë. Po jo, për drejtësinë them. Këshilltari i fundit që mund të... Për drejtësinë them unë. Sepse Berisha ka edhe dy juristë në shtëpi, të cilët padyshim që e njohin drejtësinë, po njësoj si sa unë. Për, Argita. Për vajzën dhe, po, po, edhe, edhe çunin, dhe, po, pa, çuni. Dhe djali. Çuni. Mirë, Argita pa, domethënë për, për drejtësinë nuk mund të themi që është zeni mund jo, ta... Jo, se e, jo, zonja, e ka profili lart. E, e ka vujt në lëkurë pjesën e drejtësisë. Shiko, zonja, zonja Argita, zonja Argita Malltezi që ju e njihni. Për shkak të procesit ndaj t'jatit, por edhe për shkak të procesit ndaj të, të shoqes. E kisha, e kisha fjalën për nivelin e, e, jurist, e, jur, e juristit. Zonja Argita Berisha është një profil i lartë në jurisprudencë. Absolutisht. Nuk është njësoj si vllai. Okej, foto tjetër. Po prokurori? Ë në lidhje me Dakon, të them të drejtën, nuk është se kam patur njohje personale. Padyshim që është një prokuror i cili ka treguar kurajë dhe guxim sot në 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 sistemin e drejtësisë, se të arrestosh një kryetar kryebashkiakun numrin dy të Partisë Socialiste, në rast se do e quajmë kështu, në detyrë, se kjo është shumë e rëndësishme. Në detyrë. Në detyrë. Ti ke arrestuar ndonjë në detyrë? Po, kam arrestuar. Kë? Tani s'e kujtoj, po, zyrtar të lartë. Zyrtar të lartë? Po. Në detyrë? Në detyrë. Prangat aty në zyrë? Jo në zyrë, po, e kemi Ka qenë detyrë? Po, po, kanë qenë detyrë dhe dhe është padyshim. Dhe tregon kurajë, pavarësisht mënyrës se si është persekutuar nga media dhe media sot o të ngre, o të të, të ul të fut në, e ke marrë e ke e ke marrë këtë parasysh që tani që u fute në politikë do bëhesh deputet, do të masakrojë media kundërshtar. Pa, pa, pa dyshim. E ke marrë parasysh. Pa dyshim, pa dyshim. Dhe, nuk të kanë thënë ata të shtëpisë bashkëshortja bashkëshortja ka qenë ka qenë kundër kundër përfshirjes time. Po, po ka qenë Po sepse e, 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 për një periudhë kohore 8 vjeçare ose 12 vjeçare Goditja nga media ka qenë në nivelet më të jo. pa moralshme. Të masakron. Pa moralshme, të padrejta. Të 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 media të cilët po t'i shohësh një pjesë të të madhe të gazetarëve dhe unë deri në momentin aktual nuk jam marrë me ta. Fare. Fare, sepse jam tregu edhe pak gjeneroz më tej sa duhet dhe shpeshherë bashkëshortja ime më kritikon, më thotë zotëri, gazetarët duhet t'i çosh në gjyq, të vijnë e të vërtetojnë fakte dhe prova për të cilët dalin dhe thonë. Por them që ka ardhur një moment t'i themi stop përbaltjes edhe mënyrës se si sot media i trajton me preferenca dhe nuk është objektive. Nuk është objektive. Sulme politike të padrejta, të padrejta dhe të pamoralshme. Foto tjetër? Po, është gjyqtar të cilën unë kam punu me të. Ke punuar? Po, patjetër. Është një nga gjyqtarët më me kurajo, të them të drejtën, sot në, në sistemin e drejtësisë. Padyshim se një moshë të re, e ka fillu karrierën në, në, në qytetin e Shkodrës dhe ka qenë gjyqtari të cilët në periudhën e, e këtyre burgosjes së njerëzve të cilët nuk paguajnë energjinë elektrike mund të ketë dhënë pafajësi pa fund. Ah. Pa fund. Në atë kohë dhe sulmi. Sa një numër? Kam përshtypjen një 100 e sa, nuk jam shumë i sigurt. Në Shkodër gjithmonë. Në Shkodër dhe personi i cili me shumë integritet dhe po t'i shohësh në vendimmarrjet e e, po? e, e tij tregon qëndrueshmëri dhe e, Ka fut elementë të cilët deri në momentin aktual pak gjyqtarë kanë arritur që në arsyetimet e tyre të japin edhe të drejtojnë prokurorinë se si duhet të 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 veprojë në lidhje me hetimin. Pse ju të Partisë Demokratike kur një gjyqtar dhe një prokuror Jo, targeton një të majtë, jo. thoni është i mirë, kur bën një të djathtë është i keq. Jo, po ka dhënë ka dhënë edhe për të majtë që nuk ka leju që të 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 fillojnë procedime penale. Nuk e di, po nga po. informacionet. Ashtu siç edhe zoti Dumani, në rastin konkret, ë nga një krah atakohet, nga krahu tjetër mbrohet, politika. Si duket nganjëherë është edhe pa drejtë, ë? Po ti je futur në politikë tani? Po, pa dyshim, por ama jam politikan i ri, ë? Je i ri, je ju Endri. Derisa të çkripëzohem nga pjesa Jam kurioz, po ambasadori çfarë të ka thënë? Futu në politikë të ka thënë? Ka qenë dakord? Ambasadori jo, ma ka lënë në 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 dorën tënde. Dorë. Siç është ambasadori, do thënë i paqtë. Foto tjetër? Tani e di të Jo, e di çfarë pyetje do të bëj? Po. Sikur ti ishe gjyqtari i Edi Ramës, ç'a ç'a vendimi do të jepje? Vendimin mbështetur mbi prova dhe fakte. Por perceptimi, perceptimi sot publik dhe unë nuk jam jashtë perceptimit publik, po? Është njeriu më i korruptuar sot në Shqipëri. Ke prova? Unë them perceptimi. Po gjyqtari nuk nuk thash unë, unë jo, jo. kam ardhur si politikan. Okej, okay, po, po tani unë po ta bëj çik këto, po. Edi Ramën e ke ti je jo. gjyqtar sot. Unë do të të ish i sigurt, po të isha gjyqtar. Po? Pavarësisht atakimit që më ka bërë, nuk do isha personal, por ama do hiqje dorë nga çështja? Në rast se edhe mund të hiqja dorë për shkak të atakimit, por ky njeri duhet Kjo është gabim, jo, jo, mirë të jepet jo, pafajësi. Ky ky njeri po? duhet të japë llogari për gjithë dëmet që i ka sjellë këtij këtij kombi. Çfarë i ka sjellë? Çfarë dëme se ky ky ka ka ë e para futi mentalitetin e shkatërrimit të shtetit dhe sot shteti drejtohet vetëm nga një person, nuk punon me institucione dhe kjo është dëmi më i madh që i ka shkaktu. E dyta, është eksodi masiv dhe çpopullimi i popullsisë që është plaga më e madhe që sot i ka. Si do ta ndalë Partia Demokratike këtë? Se kam kuptuar ndonjëherë se ikin po, njerëzit, s'duan ta dinë. Do ta them, do ta them edhe këtë. E treta, është njeriu që sot është pas çdo tenderi, pas çdo vendimmarrje, pas çdo partneritet publik-privat. E imagjinoni, janë bërë ligje për persona të caktuar, nuk ka ndodhur kurrë, vetëm në kohën e qeverisjes së Edi Ramës. Dhe unë jam besimplotë që Partia Demokratike me ardhjen në pushtet duhet të ndërtojë bordin e transparencës dhe efiçencës si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të fusë në sitë çdo vendimmarrje e cila ka dhënë kosto. Me shqiptarët do ta bëni këtë? Me shqiptarët pse jo? Tani t'i themi ca gjëra që si janë, ë? Jo, jo, me shqiptarët po ka edhe shqiptarë shumë të ndershëm, shumë të përkushtuar, njerëz të cilët duan patjetër që të jetojnë në Shqipëri, ë, dhe duan që të ardhurat publike të shkojnë në destinacionet të cilët janë sot në investime. A është normale që sot në qarkun e Lezhës dhe në në gjithë Shqipërinë diskutohen në 2025-ën drita, ujë, rrugë. Dhe nga viti 2013 kur Partia Demokratike ka lanë pushtetin dhe deri më sot më thuj investime të qenësishme që sot ka Shqipëri. Më thuj një investim të huaj që nga viti 2013 e deri më sot ka ardhur në Shqipëri, përveç investimeve të TAP-it, të investimeve të Hydropower, jo, po pra, të PD-s, të PD-s dhe Shell-it që edhe ai u largu sepse u propagandu me të madhe, dështoi me sukses. Dështoi me sukses. Më thoni Foto tjetër? Më thoni sot, sot.